Një hetim një vjeçari i prokurorisë o posaçme SPAK në bashkëpunim me SHÇBA ka zbuluar përfshirjen e 5 punonjësve të policisë o Pukës në kultivimin e kanabisit. Si pas SPAK, efektivët i kishin siguruar mbështetje grupit kriminal që kultivonte drogë në zonat malore të Pukës e Mirditës, si edhe mbanin të informuar për kontrolet policore që do të ushtroheshin në zonë. Gjukata e posaçme pra u flet arresti vetëm për një prej tyre, nënkomisarin Kastriot Biçukaj, i dyshuar për kultivim të narkotikëve, por efektivin nuk u arrestua. Ai nuk u gjet në banesë dhe askund në 48 orët e fundit dhe u shpall në kërkim kombëtar. Ndërsa katër efektivët e tjerë, Zamir Mehaj, Alfred Ndoj, Fatmir Alia dhe Petrit Florini, të dyshuar për shpërdorim të detyrës, do të hetohen në masën e sigurisë detyrim për paraqitje. Burime pranë SPAK i than A2CNN se në hetimin në vijim e sipër do të kryhen edhe veprime për të verifikuar nëse ka pasur dekonspirim të operacionit. Lidhur me hetimin anti-kanabis, Prokuroria e Posaçme njoftoi zyrtarisht ngritjen e dyshimeve për 15 persona të tjerë, të akuzuar për kultivim të bimve narkotike, grup të strukturuar kriminal dhe kryerja të veprave nga grupi kriminal. Nën prej tyre, mes të cilëve Leon Dreca dhe Gjinkola janë prangosur, tre janë shpallur në kërkim, ndërsa tre të tjerë janë lënë në arrest në shtëpi. Gjatë hetimit të këtij grupi, është sekuestruar një sasi prej 77 kg kanabis, si edhe asgjësuar gati 4000 bimë të tij.